se ende nuk e lejuar mbajtje në mbrëmjeve të ndryshme për shira të të maturës apo ekskursioneve për shkak të koronavirusit. Megjithatë, nxënësit e 5 shkollave të mesme në Prishtinë tashmë kanë bërë kërkesë për mbajtjen e mbrëmjes së maturës në drejtorinë komunale të arsimit. Madje ata të gjimnazit Sami Frashëri kanë rezervuar datën 21 qershor në një restorant në ambient të hapur. Drejtuesit e shkollave sqarojnë se ata nuk i kanë organizuar këtë mbrëmje dhe se nxënësit, por edhe prindrit, mbajnë vetë përgjegjësi për veprimet e tyre. Ekskurzionet e mbrëmjet për maturant janë të ndaluara, por këshilla trinore të gjimnazeve Sami Frashëri, Ahmed Gashi e Qerem Qabej e asaj teknike 28 nëntori në Prishtinë duan të festojnë. Kërkesë kanë bërë në drejtorinë komunale të arsimit. RTK ka kuptuar se disa nxënës të gjimnazit Sami Frashëri kanë rezervuar më 21 qershor që si mbrëmje të maturës të mbajnë në një restorant afër Prishtinës. Rezervimin e konfirman për RTK-n edhe restoranti, por sqarojnë se organizimi është privat e jo në emër të shkollës. Për këtë, drejtuesit e gjimnazit Sami Frashëri nuk janë në dieni. Megjithatë, sqarojnë se shkolla nuk ka bërë asnjë organizim. Ne si shkollë nuk jemi në dieni, shkolla nuk ka organizuar asgjë, as mbrëmje të maturës, as ekskurzion. Në zonës mënyrë vetanake nuk kam një orie. Organizim të ngjashëm kanë bërë edhe maturantët e gjimnazit Ahmed Gashi në Prishtinë. Unë sot di kam njoftu prind që nuk është organizim i shkollës, edhe nuk kanë të drejtë, sepse instituti nuk lejon. Na punojmë sigurisht në bazë vendimeve që merr qeveria e Kosovës. Drejtoresha e arsimit në komunën e Prishtinës thotë se i kanë njoftuar nxënësit edhe shkollat që vendimi i fundit i qeverisë mes të tjerash ndalon edhe organizimin e mbrëmjes së maturës. Kështu që ne ju kemi përgjigjë negativisht, domethënë ne nuk kemi drejtoria e arsimit nuk është kompetent të jep leje mbi vendimet e qeverisë. Por çfarë do të ndodhë në rast se nxënësit organizojnë vetë mbrëmje të maturës? Nëse prindrit i lejojnë që në mënyrë private fëmijët organizojnë diçka të tillë, atëherë ne nuk jemi kompetent që të ndërhyjmë në atë. Ne kemi pas takim edhe me drejtorët e shkollave ku i kemi rekomanduar që të bisedojnë me nxënës dhe mos të bëjnë organizime të tilla të cilat hasin në kundërshtim me vendimet e qeverisë. Edhe udhëheqësit e këtyre dy gjimnazeve thonë se nuk mund t'i ndalin organizimet private, por që e kanë për obligim që të njoftojnë prindrit që organizimi i mbrëmjes së maturës nuk është bërë nga ata. Me vendim të fundit të qeverisë për lehtësimin e masave anti-Covid, pika e 12, të gjitha institucioneve publike dhe private, të gjitha niveleve të arsimit, u ndalohet organizimi aktiviteteve jashtëmësimore.